Rritet kontrabandimi i mallrave ushqimore serbe që nga vendosja e taksës. Që nga 21 nëntori, kur Kosova ka vendosur taks doganore 100% për Serbin dhe Bosnjën, është rritur dukshëm kontrabandimi i mallrave ushqimore. Më 21 nëntor të vitit të kaluar, qeveria e Kosovës kishte marrë vendimin që të gjitha mallrat me origjinë nga Serbia dhe Bosnjë-Hercegovina të paguajnë taks doganore prej 100%. Mirë po, pavarësisht vendosjes së kësaj takse në Kosovë, vazhdojnë të jenë prezent mallrat e Serbisë dhe sidomos ato ushqimore. Që nga vendosja e taksës, është rritur edhe kontrabanda me mallrat ushqimore të cilat hyjnë nga këto dy shtete. Këtë e ka konfirmuar për mediat Adriatic Stavileci, zëdhënës i doganës së Kosovës. Sipas tij, në të kaluarën kontrabanda me mallrat ushqimore nuk ka qenë tendencë, por që tani me vendosjen e kësaj takse është vërtetuar kjo. Që nga vendosja e masës mbrojtëse dogana ka alokuar resurset e saj, ashtu që t'i përgjigjemi rritjes eventuale të kontrabandës. Sidoqoftë, shifrat flasin për nivel të njëjtën të numrit të tentim kundravajtjeve, por me të vetmin dallim që tani kemi kapur dhe mallra ushqimor me vlerë minimale që më herët nuk ka qenë tendencë, ka deklaruar ai. Gjithashtu ai ka thënë se për të kaluarën kontrabandën e mallrave dogana e Kosovës ka patur bashkëpunim me doganat e rajonit. Dogana ka bashkëpunim të ngushtë me doganat e rajonit për parandalimin e këtyre dukurive, është shprehur ai. Vlen të theksoj gjithashtu se në vazhdimsi është raportuar për kontrabandën e mallrave serbe në Kosovë dhe për praninë e tyre në marketet kosovare. Që nga 21 nëntori, për shkak të vendosjes së kësaj takse, Serbia ka bllokuar dialogun me Kosovën. Ndërsa ndërkombëtarët dhe në veçanti Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës i kanë bërë thirrje qeverisë së Kosovës që ta shfuqizojnë këtë taksë në mënyrë që të vazhdojë dialogu dhe të arrihet marrëveshja përfundimtare ligjërisht e obligueshme Kosovë-Serbi. Por është kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj, ai i cili po këmbgul për mos pezullimin e kësaj takse, pa pasur një marrëveshje me Serbinë, e cila të garantojë që Serbia ta njohë Kosovën si shtet dhe nuk do ta pengojë në rrugën e saj drejt antarësimit në organizatat ndërkombëtare.